Lidhja e shkrimtarëve të Kosovës ka mbajtur sot takimin e përvitshëm letrar Esat Mekuli. Ky takim nisi me një minutë heshtje për, siç tha kryetarja e Lidhjes së Shkrimtarëve Flora Brovina, nderimin e shkrimtarëve të ndjerë, duke e theksuar akademikun shqiptar Jorgo Bulo. Në praninë e një audiencë që mbushi amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare, sesioni letrar i këtij takimi u kushtua krijimtarisë letrare të Josip Relës. Për biografinë e kësaj figure të letërsisë arbëneshe, foli profesori Isak Shema. Ai ndër të tjera theksoi se veprimtaria e Relës në ditët e sotme po ringjall identitetin arbënesh në zartë të Kroacisë. Në atë kohë, në shkollën normale të arbëneshit, nxënësit e këti lokaliteti patën rastin të mësojnë në shkollë gjuhën Shqipe si gjuhë të mësimit. Për Relën folën profesor Nebi Islami, profesor Hamid Gjaferi e Agron Gërguri, por profesori Besim Regjaj në komtesën e ti vuri në pa aktualitetin e dramaturgjisë Josip Relës. Para se të konstatojmë, posaçërisht në tragedi nita, çështën e ngjashmërive të konteksteve socio-historike të realiteteve të projektuara në dramaturgjinë e Relës, me kontekstet tona aktuale socio-historike, besoj se duhet përqendruar edhe në një strukturë artistike e cila jo vetëm i integron në vete, por edhe i artikulon fushat tipike tematike motivore dhe ideofilozofike të tragedisë nita, dhe kjo strukturë është ajo struktura e personazhit. Në punimet e mbrëmjes së Akademisë Letrare Esat Mekuli, Lidhja e Shkrimtarëve të Kosovës nderoi me çmimin Esat Mekuli për veprimtaritë përgjithshme letrare, shkrimtarin dhe veprimtarin e Qirqës Kombëtare Adem Demaçi.